نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد الله عز وجل falenderojmë vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetjet me të përzemërta Muhammedit sallallahu alaihi wasallam I dërgojmë. Vazhdojmë të njoftohemi me krijuesin tonë. Vazhdojmë të njohim më shumë rreth tij, rreth cilësive të tij, rreth emrave të tij. Vazhdojmë të shfaqim një jetë të re nga këshillat, mirësitë dhe porositë që burojnë nga krijuesi ynë, që burojnë nga ai I cili na ka sjellur dhe ka shpikur këtë botë. Në që të freskohemi në jetën tonë me këto porosi dhe të na qetësohet zemra me to para se dalim para tij. Sot do të flasim rreth emrit të tij El-Quddus. Ky emër I cili vetvete përmban kuptime të mëdha. Ky emër përmes të cilit Allahu Azza wa Jall ju shfaqet robërve të tij dhe tregon diçka nga qenja dhe nga cilësitë e tij. El-Quddus I ka dy kuptime kryesore. Kuptimi I parë është se ai është I patëmit dhe I pastër nga çdo mangësi, dhe kuptimi I dytë është se ai është I bereqetshëm, I begatshëm, dhe begatit dhe të mirat rrjedhin vetëm prej tij. Allahu Azza wa Jall është I patëmit në emrat e tij. Ka emra të përsosur, ka emra të bukur, ka emra me kuptime të mëdha, ka emra që në vetvete përmbajnë porosi themelore për jetën, për njeriun, për botën dhe për ahiretin. Allahu Azza wa Jall është I patmeta në cilësitë e tij. Ai I don të mirët dhe kjo dashuri është e veçantë. Ai I don vepërmirët dhe kjo dashuri është e veçantë. Ai është përkrah atyre që mundohen të veprojnë punë të mira dhe kjo përkrahje është e veçantë. Ai nuk I don mizorët. Ai nuk I don keqbërësit. Ai nuk I don njerëzit e këqij. Dhe ky hidhrim I tij, kjo mosdashuri e tij është e veçantë. Allahu Azza wa Jall është I patmeta në krijimin e tij. Dhe çdo kush që ndalet me një meditim të thjeshtë, mendon rreth shieve dhe çka ka në to, nuk do mund të thotë diçka tjetër vetëm se la ilaha illa hu. Çdo kush I cili ndalet dhe e shijon dhe e mediton natyrën që ai ka krijuar për njerëzit, nuk do thotë diçka tjetër
dhe se la ilaha illa hu. Çdo kush I cili ndalet, madje dhe mediton rreth vetes tij, rreth mendjes tij, rreth trupit tij, rreth qenjes së tij që e mban dhe me cilën ecë dhe jeton, nuk do të thotë diçka tjetër vetëm se la ilaha illa hu. Çdo gjë që sheh në këtë botë, aludon për përsosmërinë e tij. Çdo gjë që sheh me sytë e tu, aludon se është I patmeta. Dhe çdo gjë që shijon, dhe çdo gjë që vepron, dhe çdo gjë që me sy, me zemër e ndjen dhe e shikon, tregon se ai është një Zot patmeta, I cili nuk I përshkruhet asnjë emet, dhe I cili është I pastër nga çdo mangësi që mund ta ketë çdo krijesë. Allahu Azza wa Jall, për shkak se është kudus, ai nuk ka fëmijë. Dhe ata cilët I thojnë atij se ka fëmijë, ata I kanë shpall atij mangësi. Ata I kanë vesh atij një mangësi të madhe. Për shkak se ai që ka fëmijë, ai ka nevojë për fëmijë, kurse Allahu Azza wa Jall nuk ka nevojë për fëmijë. Allahu Azza wa Jall është kudus, për këtë arsye nuk ka grua, nuk është I martuar. Allahu Azza wa Jall nuk ka nevojë për grua. Madje është I patmeta dhe nuk ka nevojë për asgjë që kanë nevojë krijesat. Ai që din se Allahu Azza wa Jall është kudus, ai din që nuk lind dhe nuk ka lindur dhe nuk e ka lindur askënd. Andaj secili që nuk e beson Allahun Azza wa Jall kështu, ai nuk e ka kuptuar qenjen në mënyrën e drejtë të Zotit të tij. Ai cili din se Allahu është kudus, ai din se padrejësia tek Zoti nuk ka vend. Dhe çdo herë zemrën e tij e qetëson me drejtsinë e Allahut absolute, me drejtësia e cila ka mbuluar çdo gjë. Dhe sa herë që ndihet në momente të caktuara që I është bërë padrejësi, që ka bërë dikush ndaj tij ndonjë zullum të caktuar, ai qetësohet, sepse ai e din se tek ai një herë e përgjithmonë nuk do të bëhet asnjëherë padrejësi. Ai që e din se Allahu Azza wa Jall është kudus, e din që mbikëqyrja e botës, e jetës, e vetvetes tij, e shpirtit tij është në dorën e tij. Andaj edhe nuk merakoset shumë. Andaj edhe nuk e zën frika e madhe, për shkak se e din që ai nuk është pyetur kur usot në dynjë. Nuk është pyetur kur usot në dynjë. Nuk do të pyetet kur do të del nga kjo dynjë. Dhe madje edhe gjendja e tij dhe jeta e tij në këtë dynjë nuk është në dorën e tij. Ai orvatet, mundohet dhe punon që t'i çon sebepet, shkaqet në vend. Mirë po çelsin e kësaj pune po tërkush e ka ai e cili ka sjell këtë botë. Andaj edhe është I qetë në atë që ka caktuar Zoti për të. Ai që e din se Zoti është kudus, ai është I qetë, sepse Zoti nuk flan, sepse Zoti nuk harron. Dhe çdo gjë që ndodh në jetën e tij, çdo kush që mund të bëjë diçka dhe thot diçka për të, ai e din se Zoti e sheh. Zoti nuk I mungon asgjë. Dhe qetësohet sepse e din që e ka një Zot që do ta llogarit. E ka një Zot që do dal para tij. Dhe e ka një Zot që gjithë robërit një herë do të drejtohen dhe do të japin llogari. Të nderuar besimtar, emri Kudus ka kuptime të mëdha. Emri Kudus duhet ta merr pamjen e tij në jetën tonë përditshme. Dhe sa më shumë që I kuptojmë këto emra të mëdha të Allahut Azza wa Jall, aq më shumë e përmirësojmë veten. Ai I cili ka kuptuar çfarë do të thonë Kudus, ai adhuron vetëm Allahun Azza wa Jall. Ai e njehson vetëm Allahun Azza wa Jall, sepse e din se nëse me dikën tjetër e bashkon Allahun, atëherë Allahu t'i ka vut meta. Ai I cili e kupton Kudusin, ai e bën namazin vetëm për të. Ai që e kupton Kudusin, ai e prin zeqatin, ai e prin kurbanin vetëm për të. Ai që e kupton Kudusin, ai e lidh zemrën dhe mendjen e tij vetëm për të. Andaj gjithë njerëzit që kapën për besnitni të ndryshme, gjithë njerëzit që kapën për hajmalia të ndryshme, gjithë njerëzit që kapën për tyrbe dhe teqe të ndryshme, ata se kanë kuptuar Kudusin. Gjithë njerëzit që shkojnë te sheherlet, te fallxhorët, ata se kanë kuptuar Kudusin, për shkak se I kanë vesh atij mangësi, kurse ai është larg dhe I pastër dhe patë meta nga çdo mangësi. Ai që e kupton dhe e mediton mirë emrin El Kudus, ai e pastron zemrën e tij nga çdo gjë e cila është e papastër, sepse I drejtohet të pastërtit, I drejtohet atij që nuk ka të meta. Andaj ai e din se nuk bën të ketë në zemrën e tij zili. Ai e din se nuk bën të ketë zemrën e tij mllef. Ai e din që nuk bën të ketë zemrën e tij inati. Ai e din që nuk bën të ketë në zemrën e tij gjëra të cilat ja pislojnë zemrën.
ja bën zemrën të ndytë dhe të prishur, për shkak se e din se ka punë me atë i cili është i pastër dhe pa asnjë tmet. Për këtë arsye edhe Allahu Azza wa Jall, njerëzit në këtë botë jetojnë me formën e tyre që jetojnë. Dalin, tregohen me atë që e kanë. Dikush e tregon pasurinë e tij, dikush e tregon trupin e tij, dikush e tregon mendjen e tij. Kurse te Allahu Azza wa Jall asnjëra prej këtyre nuk ka dobi të rëndësishme të mëdha. Gjitha këto janë vetëm shkaqe. Kurse esenca e gjithë prej neve dhe secili prej njerëzve që ekzistojnë këtë botë është zemra e tij. Për këtë arsye Allahu çka thot? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Atë ditë nuk do të bëj dobi as pasuria, as fëmijë, as lavdrimi, as bashkëtorku, as ajo që ti ke dalë kështu, je sill kështu, ke qenë kështu. Jo. Atë ditë do të bëj dobi vetëm zemra e pastërt. Vetëm zemra e pastërt. Për shkak se je duke u gjykuar tek kudusi dhe ai është i pastërt dhe nuk pranon diçka tjetër vetëm se të pastërt. Andaj, pastrimi i zemrës tonë prej smujave dhe njollave, të cilat e shkatrojnë atë, e njollosin, i vendosin pika dhe e bojnë zez, është prej çështjeve kryesore të shpëtimit tonë kur do të dalim para kudusit, para të pastërt të ditën e Kiametit. Për këtë arsye edhe veprat tona, përveç zemrës, edhe veprat tona duhet të jenë të pastërta. Duhet të jenë të pastërta në aspektin konkret dhe duhet të jenë të pastërta në aspektin abstrakt. Allahu Azza wa Jall nuk e pranon një namaz që ti e ke bërë atë dhe përmes këtij namazi ke menduar vetveten tënde të tregohesh se je ibadetxhi i madh, të tregohesh se je adhurues i madh. Allahu Azza wa Jall nuk e don atë zeqat që ti e ke dhënë dhe je munduar që përmes saj të tregohesh se je bamirës i madh. Jo. Allahu Azza wa Jall e don vetëm atë cila ta pastron ty mendjen tënde, zemrën tënde dhe trupin tënd. Për këtë arsye namazi është pastrim, për shkak se e pastron zemrën dhe mendjen tënde. Madje abdesti që e marrë para namazit është pastrim abstrakt dhe është pastrim konkret. Pastrim konkret për gjërave që ti i ke prek. I ke prek me gjuhën tënde, i ke prek me fytyrën tënde, i ke prek me duart e tua, me këmbët e tua. Kurse pastrim abstrakt është se me këtë gojë ti ke folë diçka keq, me këtë sy ti ke kshyrë diçka keq, me këtë hund ti ke nuhat diçka keq, me këtë dorë ke prek diçka keq, me këtë këmbë ke prek diçka keq dhe i pastron këto prej këtyre njollave abstrakte, prej këtyre gjunollave të ditës, në mënyrë që kur dilsh para Allahut Azza wa Jall, dilsh i pastër në formën abstrakte dhe në formën konkrete. Dhe dilsh i pastër për shkak se je duke lutur El Kudusin, të pastërtin. Për këtë arsye edhe veprat që i bëjmë në jetën tonë përditshme pe adhurimeve, të gjitha janë pastrime. Të gjitha janë pastrime. Shumë prej neve mendojmë se zeqati është një pasuri që na e japni dhe dyqysh si me zor. Jo. Zeqati është pastrim i pasurisë tonë, nuk është asgjë më shumë. Është pastrim i pasurisë tonë. Për çka pastrim? Sepse atë parë që e ke fitu, ndoshta dikujt ndonjëherë i ke bërë padrejtësi. Ndoshta e ke marrë ndonjë dinar ndonjëherë që nuk e ke merituar. Ndoshta tu e fitu atë dinar, ke folë ndonjë fjalë që Zoti e ka hidhur. E kështu me radhë. Dhe kur mbledhen krejt këto, është një pastrim për këtë pasurinë e kjo është zeqati i tij. Edhe parja, edhe gjëja materiale duhet pastrohet në mënyrë që pranohet Allahu Azza wa Jall. E ç'është është puna e zemrave tona, e ç'është është puna e zemrës tonë, e ç'është është puna e veprave tona ku do dalim para Zotit fuqiplot. Andaj, ai i cili e kupton emrin e Kudus, sa është i patmeta, është i pastër, mundohet ta pastroj veten në këtë botë, mundohet të pastroj veprat e tij, zemrën e tij në rend të parë. Dhe gjitha punë që i bën mundohet që t'i bën në formën më të mirë të pastër. Dhe larg mangësive, dhe larg metave, në që ku dalim para Allahut Azza wa Jall do të jetë sa më i përkryer. Ai që është i përkryer para Allahut Azza wa Jall, ai do ta ketë edhe shpërblimin e përkryer. E qulu qawli hadha wastaghfirullahi wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.